E gjithë jeta e tij, dëshirat, suksese, dashuria dhe ndjenja shpirtërore i ka të lidhura me gitarën, instrument muzikor që ky nuk e lëshon nga dora, e përmes së cilit na ka dëshmuar që di të bëjmë mrekulli. Me një karrierë të gjatë artistike muzikore, pjesë e rock grupit legjendar Elita 5, gitaristi Valon Gashi vendosi që të bëjë një hap tjetër të rëndësishëm, promovimin e albumit të tij të parë solo me plot 8 këngë, që e publikoi para miqve dhe bashkëpunëtorëve. Albumin unë e kom bo mas t'i kurëth 30 vjetë karier, i kom përmi 2000 incizime për tjertë, vishë për veti jo, dhe e bona një cakni, që dush me bo, dush me kry, edhe do në mengu njerëtë. Ishala i ja kom mri qatë qëllim, këshyrim tash. E kom prit që i kom me arë, po sincerisht nuk e kom prit një ngrotësi kast madhe prej kredve edhe qaj e mështini ndoshta dhe mundima mire dhe mejra ma mire dhe. Artën dhe krijimin e tij e vlerësuan lart edhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët thonë se Valoni meriton të ngjitet edhe në skenën ndërkombëtare dhe atë botërore. Përshypje e jashtëzakonshme. Muj me folë si muzikant, Valoni është nivel botënor. Ne, si antarë të grupit, i dëshirojmë shumë sukses ati dhe jemi të bindur se do të ketë ki album shumë sukses. Unë e kisha shtu, vetëm se të tre instrumentistët janë ambasador të kishtetit. Valoni është një muzikant i paparë shqiptari. Instrumentali i fundit nga pëlqyjë më së shumëti, por emri nuk e di se me cilën lagje lidhë sepse nuk i prezentojmë bazë të emrit, por instrumentali fundit ishte maj mirit. Një mbrëmje e tilë që dekada nga ka nevojit neve, edhe ja se rock'n'rolli ende është gjallë. Valoni veç e ka pas promovimin e albumi që i dëshiroj shumë suksese më tutje. U knaqëm, që apë thutje e dona, u knaqëm? Unë e fillimisht du mja uru ditë lindjen edhe publikisht Valonit. Happy birthday Valon, u bëfsh 100 vjetë u plëcofshin këtë dëshirat. Ndërsa për muzikën e ti, s'ka diskutim, do me thome, foj se është muzikant, super muzikant i dëshmum. Valon e kom shok edhe kolegë që 30 vjetë, e uroj sukseset e ti dim gjithë, është gitarist virtuaz. Kemë derin që e njojmë që e kemi shok, i uroj sukses, albumi ishte perfekt. Pasi që karjerën e ti e ka të zhvilluar në vend lindje, a i ka vendosur që edhe këngët në albumin e ti të titulohen në bas të emërtimeve të lagjeve të Prishtinës. Është një jetë të tërë, cilën e kom kalu në Prishtinë, unë kom lindë në Prishtinë, e kom zhvillu jetën gati në gjitha lagjet e Prishtinës, dhe për atë arsye edhe i kom thonë vetit që duhet mja kushtu zdo lagjet Prishtinës nga një kongë, si edhe në përgjithësi shtetit tonë, Kosovës. Promovimi albumit të ti lidhet me një datë tjetër të rëndësishme për të, datën kur ai erdhe në këtë botë, e kjo është durata e pare e tillë për veten e për publikun. Zakonisht unë kom qef për datën e lindjes, mi u dhonë ka një dhurat, befasi, shokve, mi që vetëmi vjetë e kom bo një videokonversacion me Steve Vine në këtë vjetë thash hajtë atë qësë albumin tim edhe promovimin. Të praneshmet patën mundësi të argëtohen dhe të dëgjojnë këngët të reja të Valon Gashit, të cilat gitaristi i ekzekutoj bashkë me dy instrumentistët e tjerë, Visar Kuqin dhe Ardian Bakalin. Ka që ishte personë dhe, fërë djerit.